shëndzënës. Mirë se po takohemi për sëri. Me mua sot, mësuese njëmës do të zhvillojmë njësin mësimore si u këthye brevi në simbolin e festave. Njësin mësimore mund të gjeni në librin Ledzimi, faqe 226. Të dashën zënës, pa më tregoni se qëfar po shihni në fotografin e paraqitur. Në fotografin e paraqitur, pra ne po shohim një atmosferë festive familjare e cila mbizotron në shtëpit e juaja me rastin e festave të fundvitit. Në fotografi po shohim një bredh të stolisur dhe afër ti të vendosura disa dhurata. Këto dhurata ju mund t'i pranoni si dhurat nga personat e afërm, apo mund t'u adhuroni personave të dashur për ju. Të dashur nxënës, e dini ju legjendën e drurit të Krishtlindjeve dhe të vitit të ri? Nëse jo, le ta mësojmë së bashku. Uftoj të hapni librin e leximit, faqe 226. Tek njësia mësimore, si u kthye brevi në simbolin e festave. Si u kthye brevi në simbolin e festave. Legjenda e drurit të Krishtlindjeve dhe vitit të ri fillon që para mesjetës, atëherë kur romanët zbukuronin fushat e mbushura me bredha. Bredhi ishte simbol i mesit të dimrit dhe kjo datë festohej. Njerëzit zbukuronin pemët me objekte të ndryshme si shenjë e bollëkut, por gjithashtu kjo datë shërbente për të mbledhur dhe për të festuar së bashku të gjithë. Në atë kohë, 25 dhjetori festohej dhe njihej si gjysma e dimrit, ndërsa kisha katolike më pas e simbolizoi atë me lindjen e Jezu Krishtit. Me kalimin e viteve, pema e Krishtlindjeve dhe vitit të ri nuk e humbi rëndësinë e saj, përkundrazi. Megjithëse origjina e pemës vjen nga ritet e lashta pagane, ajo është përhapur kudo. Në shekullin e 19 ishin emigrantët që e futën për herë të parë në Amerikë traditën e pemës së Krishtlindjeve. Ndërsa anglezët ishin të parët që filluan të varnin te dera e shtëpisë së tyre zbukurimet e pemës për të mbajtur larg syrin e keq. Një ndër vendet më të rëndësishme në botë që eksportojnë zbukurimet e pemës së Krishtlindjeve është Gjermania. Gjatë leximit të këtij teksti, nxënës ju mund të keni parë apo dëgjuar shprehje të cilat mund të kenë qenë të panjohura për ju. Le t'i sqarojmë së bashku ato. Pagane, besime shumë të lashta. Emigrant, njeri që shkon për të jetuar në një shtet tjetër. Nxënës të dashur, pasi lexuam dhe kuptuam legjendën e drurit të Krishtlindjeve dhe vitit të ri, dhe sharuam shprehjet e panjohura për ju, tani ju keni të shkruani një listë të dëshirave për vitin e ri 2021, me që jemi në prag të kësaj feste. Të dashur nxënës, uroj e shpresoj që njësia mësimore është kuptuar nga ju. Me që jemi në prag të festave të fundvitit, unë u dëshiroj shëndet dhe suksese në vitin e ardhshëm. Ju faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Miru pafshim.